Një disk me muzikë klasike nga kompozitorët më të mirë shqiptar ka pasuruar tregun e diskografisë botërore. Për herë të parë, tingujt e Fejm Ibrahimit, Kozma Larës, Qesk Zades, Limos Dizdarit, Tonin Harapit, Simon Gjonit e të tjerë, vinë në tregun botëror të muzikës në interpretimin e një pianiste e shqiptare. Nisma është marrë nga pianistja Marsida Koni, e cila prej 15 vitesh jeton në Itali. Në etikën e shtëpisë së njohur diskografike holandeze Brilliant Classic, ky disk është shpërndar në 40 vende të botës. Është një projekt shumë i bukur, cilën unë e pata shumë për zemër. CD-ja Albanian Piano Music është prodhuar nga një shtëpi diskografike holandeze me një shpërndarje në 40 vende të botës. Kompozitorët të cilët janë në këtu përmbledhje janë ndër kompozitorët tanë më të mëdhenj nga ata të cilët hapon shkollën tonë të kompozicionit, dhe në vazhdim deri më të rinjt kemi kompozitorë si Çezadeja, Fejm Ibrahimi, Tonin Arapi, për të vazhduar me gjeneratën tjetër të kompozitorëve siç është Thomas Imaku, Pëllum Vorpsi e të tjerë. Marsida Koni, e lindur në qytetin e Elbasanit, ka studiuar në Konservatorin e Tiranës dhe më pas ka qenë për pak kohë pedagoge në këtë universitet.